Përshëndetje miq të dashur. Batanoviqi dhe Beratoviqi e ironizojnë Kosovën edhe çështjen e sajna për ndamjen e Kosovës edhe bojnë hajgare, keshin, jo me ja bo kështu, jo me ja bo kështu. Çfarë gjendje në ardhme qa? Po, të ndëgjojmë ju lutem. Me eskortën e Edi Ramës në Beograd, ke qenë edhe ti? Po, kam qenë. Edhe i keni caktu kufit, a janë që aty kufit ku jeni keni caktu ju? Ta mbaj men unë, i pari je ti që e ke caktu demarkacionin me Malin e Zi. A p'i shihni miq, çfarë tallje e bojnë këta kriminela? Keshin, thu ti që nga flasin për në, për në kil molla me da, në kil dardha, a në i copë harëna. Shkojnë miq? Kjo nuk u fera. Kjo është shumë serioze, nuk është. Tash jemi Kjo nuk është metaforë, kjo jo, tash. Qysh kalove? A, a ke pritja mirë? Interesant. Po. Interesant. A di që me hi me në të shky, bre. Po ashtë pejgamberit, bre. Kërën! A, more miq të dashur, a, na metën këta, na metën këta shkijet tonë. Ma zi ta bojnë qëta, se ata, ata din që i kem hasëm. Po këta po thënë jemi, jemi shqiptarë. Këty e që më jebo. Prokuroria po flen, në rregull jem na. Miq të dashur, mirupafshim vitit të radhës. Opozitë, like share, like share, se ka njëherë po harroj, më falni, ja.